Duke filluar nga vera e vitit 2012, premtoi Luli, Bashkia e Tiranës me Lulin kryebashkiak do të financojë shkolla e kopshte verore për të gjitha ata fëmijë nënat e cilëve ishin në marrëdhënie pune. Nuk është çudi që pas kësaj deklarate ndonjë zëdhënëse e Lulzim Bashës të dalë e të na shpjegojë se si në fakt këto shkolla e kopshte verore janë organizuar, por jemi ne që nuk e kemi parë. Ashtu si kundër nuk kemi parë as tramvajin, as bulevardin, aq më pak kartën e studentit. Për të hequr çdo hije dyshimi, ne i ftojmë sot qytetarët e Tiranës të na thonë nëse kanë dëgjuar gjikundi për këto shkolla, nëse kanë ndonjë të afërm, ndonjë koleg apo komshi, të cili Bashkia e Tiranës e drejtuar nga Luli i paska krijuar mundësinë të dërgojë fëmijët në këto shkolla apo kopshte verore.